só me deturam na diretiva de parte com o secretário de Justiça do Partido Socialista, para já ter a melhor de enchimentar o Partido Socialista, até de me todos o terceiro partido. Pedido, mantendo a posição da Tona, a posição do time também, para poder ajudar a poder, nem que a vender em Grenarina da Fátima, que quem é o da Tura, para dar isso de cima da Tia de Mirnhoz, que é um voto da Socialista, que é um bestefe no liderado do Partido Socialista, que é um par, por pedir tu é no godo a ti, a na Shkaloja, por hoje pedir de estar com o grupo parlamentar, e cili pa dëshim në mbledhjen e këtij të parë në fillim të sezonit të ri parlamentar dhe natyrisht në kongresin e ri të partisë do të kemi në shtator me gjasa të këtij viti kongresin e jashtëzakonshëm do të marrë vendime të plota për çështje të cilat shqetësojnë një nga të cilat është ajo që ju përmendëm por është seriozitet i atij grupi dhe prandaj më lejonë që të qëndroj në detyrat e mia si sekretar i përgjithshëm i Partisë Socialiste dhe të kemë bindjen e thellë që ne përsëri do të fitojmë. Besoj që kjo është mesazhi që ne japim të qytetarëve dhe përgjigje të gjithë pyetjeve tuaja që pse ne bëjmë ndryshime. Bëjmë ndryshime për të përmirësuar veten tonë. Bëjmë ndryshime sepse Tirana mendon që Partia Socialiste duhet të shërbejë më mirë Shqipërisë dhe padyshim atë që thash, të gjithë ne jemi pjesë e kësaj armate të madhe, dikush ka ne është në krye, dikush është në detyra më minore, por të gjithë jemi pjesë e kësaj luftët përbashkët dhe kam bindje dhe po ashtu në ndjesin e fort që kjo parti do t'ja dali që citoj përsëri dhe më thellë se herën e kaluar në garën në vitit 2025. Kjo është detyra e strukturës organizative t'je dhe fort dhe qëndrushme të përmirësoj vetën e saj dhe ajo që është më rëndësishme të heci në hapin e asaj çfarë duhet që të bëjë.